15 vjeçari Fatjon Bici, nxënës i klasës së 9, ishte nisur për në shkollë si çdo ditë, por nuk u kthye shëndosh në shtëpi. Ai u godit me thik në zemër teksa qëndronte në një park të qytetit të Gramshit, bashkë me kushëririn e tij, Mlici, i cili mbeti i plagosur rënd dhe u transportuan në spitalin e traumës. Në stol ka mbetur çanta e shkollës dhe xhupi. Jeta u ndërpre në mes për një sherrë që, siç tregojnë shokut e shkollës, e ka zënë afillën në rrjetet sociale. Më sa ka marrë vesh vetëm nga rrjetet sociale, ka ndodhur zënë, ka të se kush është më i fortë dhe kush është më i dobët ata të dy. Vetëm kjo ka qenë arsye. Po. Sot mbas mësimit ka ndodhur konflikti? Po, pas mësimit, po nuk kam qenë prej nxehtë ku ka ndodhur vrasja. Ku e morë vesh? Mua merrin më than shokët që ka ndodhur vrasje nga se i njoh edhe përmendën dhe emrin e djalit. Po një fegam të shkolla që të dy ishin çuar shumë mirë, me sa mora vesh kjo kishte ndodhur për shkak të një loje dhe për shkak të rritjes sociale. Ku i mora vesh lajmin? Than shokët? Jo, o, kur erdha në shkolla un pash ishte rrethu lagja me rrjeta edhe më than dhe prindërit e mi më thanë që ka ndodhur kështu dhe unë u trondita shumë. Dhe tani ashtu jam për momentin. Ishin të dy shumë çunat mirë, kushërinj, si viktima dhe i plagosure. Dy kushërinj të Lici dhe Bici, nxënës të shkollës së 9 vjeçare Aslan Shahini, ishin përfshirë disa ditë më parë në një konflikt me një grup adoleshentësh nga fshati Cërunj i Gramshit. Ditën e sotme autori i krimit bashkë me shokut e tij shkuan në lagjen e njohur si 85-a dhe sulmuan me thikë dhe doreza dy 15 vjeçarët.